me çfarë ushqimi ata? Sa kohë duhet për ta arritur? Me misër. Me çfarë ushqim? Me misër. Misri këto vit ka qenë me çmim flak besoj. Po 5 lekija. 5 lekija. Aq. Po se mulon kosën. Sa kushton rritja e një gjeli? Nuk ka vend sa rritje mos. Po, ne do me këtë punë se çfarë do bëjmë? Sa mund të kushtojë rritja e një gjeli? Po një gjeli shkon 40.000 lekë. Dash 60.000 lekë. Sa kur... duhet që të rritet, domethënë? 6 muaj. 6 muaj. Po, do. Ja dhe ju ishisni vetëm një herë në vit për periudhën e dhjetorit, kur ja kur është periudha e festave. Apo dhe shisni edhe për gjatë vitit. Ishis vetëm në periudhën e festave, tre. Sa vite ka zotëria që merret me këtë profesion? Po normale që vetëm për festa. Sa vite ke që merresh me këtë profesion? Kam 10 vjet. 10 vjet. Po. Çfarë ke punuar më parë? Bujësi. Bujësi. Dole ke qëndej, dole ke që dhe këtej, besoj që tani do... Do lërgohemi fare, si që është njësë. A me ndonë se do të alim e shbasanin edhe vëndin tonë në një... Po pas pa të shruji pësho do të shosh... Po që të bëjmë, ha? E dira... Shtetës të limon. Mirë, nëse do kesh mundësi për të lëvizur diku tjetër, ose për të pyetur diku tjetër, do të kishte qenë mirë që të merrnim edhe një tjetër mendim, se zotrin e kemi shumë pesimist. Se 10 vite keq, po 10 vite duke u marrë me gjela, zotria pas ka qenë vetëm në humbje.